Mirëmbrëma dhe përshëndetje mia më të përzemërta. Mirënjohjen më të pakufishme dhe nderimin më të madh për ju. Qendrestarët dhe qendrestarët e kauzës së drejtë të çdo qytetari shqiptar. Një përshëndetje të përzemërt për ju. Përshëndetje të përzemërt për oratorët e kësaj platforme që çdo natë me guxim shpalosin para shqiptarëve të vërtetat e zeza të kësaj diktature e cila në aleancë me krimin, me drogën dhe vjedhjen e shqiptarëve ka vendosur në këtë vend regjimin më shkatrimtar për identitetin kombëtar, për qenjen kombëtare, për mirëqenjen e qytetarëve shqiptar, për kulturën kombëtare, për arsimimin e shqiptarëve, për kujdesin e tyre shëndetësor, për investimet e tyre në turizëm, për investimet e tyre në degë të ekonomisë, për fermerët shqiptar, por mbi të gjitha, por rënon në mënyrë të tmerrshme, të ardhmen e trive shqiptar në këtë vend. Me protestën tuaj të përnatshme, ju bëj dëshmitar para çdo shqiptari se kjo diktatur që nuk njef asnjë ligj, asnjë rregull, asnjë kushtetut, nuk rrëzohet me fjalë, nuk rrëzohet me vot, por rrëzohet me mosmbindje civile, rrëzohet me revolt. Ju jeni të partë midis të parve, që jeni ndërgjegjësuar dhe që nuk dëshoni të ndani fjalën nga vepra, ndaj dhe dilit çdo natë në protest ndaj një regjimi i cili është sjellur dhe sillet me Shqipërinë dhe shqiptarët si një pushtim i egër në kuptimin e shkatrimit të qenjes tyre, shkatrimit të mirëqenjes tyre, shkatrimit të tarthmes tyre. Ju jeni parendës të revoltës madhe popullore me të cilën shqiptarët që duan lirin, që duan Shqiprin, vend të lirë, që duan dignitetin e çdo shqiptari dhe të kombit të tërësi, që duan që shqiptarët votojnë të lirë, duhet të nërmarin për të përmbysur këtë regjim një minutë më parë dhe për të kaluar në qeveri teknike zgjedhjet lira, zgjedhjet të ndershme.
Miqtë e mi, çdo ditë mediat publikojnë të dhëna për vjedhje të dhjetra, të qindra, por dhe miljarda eurove nga parat e buxhetit shtetit, nga pasuritë publike të shqiptarve, nga Edi Rama, nga klani afër tij, nga qeveritarët qendror dhe vendor, nga shtëpitë e mafjes qeveritare, mafiozët në të katër anët e vendit. Çdo ditë organizata kriminale e kryesuar nga Altin Dumani, që quhet skapi i partisë, amniston këta bastard, këta kriminel, që tallën në mënyrën më cinike me shqiptarët, nga njëran, amnistojnë Edi Ramën, Erion Velin, Lubi Balukun, Engjëll Agaçin, qeveritar zyrtar të tjerë. Nga ana tjetër, për të mashtruar shqiptarët, lëshojnë firmosin mandate kalpe. Nga 110 mandatet arresti, 93 janë mbathin, sepse njoftohen paset firmosen, sepse paguajnë për të njoftuar, sepse kur s'ka patur Shqipëria një institucion më famëzi, më kriminal se skapi i partisë. Kjo organizatë kriminale është ndruar në një mburoj të krimeve të të mërshme qeveritare, të vjedhjeve të të mërshme të Edi Ramës dhe klanit të tij, Edi Ramës dhe familjes të tij, Erion Velis dhe klanit të tij, Erion Velis dhe familjes të tij, Lubi Ballukut dhe tafit të saj. Qërë nga kohë ndërhojë gjërësot, kur shqiptarët nuk kanë patur një organ akuze më kriminal, më të korruptuar, më anti-shqiptarë, më antikushtetus, se sa që kanë sot skapin e kryesur nga Altin Dumani. Kjo vegjël e mdyrë e keq përdorur në shkallë ekstreme, që qëndron në krye të skapit pa mandat kushtetus. Ky kriminel që përdor si justifikim amnistin e vjedhjes së shekullit, se qenë ka krim intelektual, edhe është i vështirë për të zbërthyer. Më hajdut Nureddin e 10 herë më i mirë se ti. Hajdut i pështirë,
Kujt i thua ti? Se qenë ka krim intelektual vjedhja shekullit. Po nuk skuqesh ti që arreston Ilir Beqen për 130.000 euro të bashkimit Europian dhe nuk arreston për 300 milion euro të qytetarëve shqiptarë. Mor hajdut, i pa ftyrë, i pa nder, i pa karakter, që qëndron në Karrige, si një hor i kushtetutës, në kundërshtim me kushtetutën. A nuk përbën vepër penale? Vepër penale. Rritja e çmimit me 83 herë të sterilizimeve. Nga Ilir Beqja dhe Edi Rama. Po mbahesh aty, sepse regjistron, sepse përgjon, si paljaço, eksponent e Partisë Socialiste dhe opozitën, dhe i raporton Edi Ramës, duke shkelmur, çdo ditë detyrën. Sigurisht, do t'ishte e pa falshme, do t'ishte naive, që demokratët dhe demokratët të prisin zgjidhjen nga mercenar Dumanër. Jo, zgjidhja është përmbysje Edi Ramës. Zgjidhja është përmbysje Edi Ramës. Pastaj Dumanët nuk ka vrim neu ku të futen. Kudo që shkojnë, do t'i sjellim në Shqipëri këta bandit që shkelmojnë mbi ligjin dhe drejtën e shqiptarëve, mbi financat e tyre, që amnistojnë vjedhjet, që amnistojnë krimet monstruoze, vrasjet, trafiqet, duke njoftuar me mandate kalpe zyrtarët kriminal të Partisë Socialiste. Japse ju jeni shpresë e fundit e shqiptarve. Japse ju jeni parensit e revoltës përgjithshme popullore. Japse ju jeni parensit e shpëtimit të Shqipërisë dhe shqiptarve, e qeverisë teknike, zgjedhjeve të lira, fitores opozitës. Ndaj dhe duke shprehë dhe njëherë mirënjohjen të pakufishme, ju ftoj të vazhdojmë këtë betejë, gjerë fitoren tonë të plotë. Këtë betejë të gatshëm për çdo sakrificë. Këtë betejë të vendosur gjerë në fitore, këtë betejë për të rikthyer Shqipërisë të ardhmen e saj, shqiptarve, shpresën, besimin, dashurinë tek Shqipëria.
rovshiu, rovshqipria, fitore, fitore, fitore.